Ja dhe zgjedhjet po afrojnë. Jam zhytur në mendime. Nuk di se për këtë votoj. Na kanë bërë me fiksime. Sara votën na kërkon dhe na premton TikTokun. Rama votën na kërkon dhe na premton në trokun. Ja dhe zgjedhjet po afrojnë. Jam zhytur në mendime. Nuk e di për këtë votoj. Na kanë bërë me fiksime. Sala votën na kërkon. Na premton TikTokun. Edi votën na kërkon. Na premton në trokun. Por këtë herë këta s'do votoj. Ndonjë nga këto partit e reja, unë këtë radhë do ta provoj. Edhe Aha, mirë. nuk do votoj. Po e morën ka pushteti. Do të jetë jetë njësoj. Ja dhe zgjedhjet po afrojnë. Proj. Çfarë ka? Ja, e bukur ishte, e bukur. Asgjë. A më Ishit po pak- që s'kishim marruar, ta s'to lëna, as të Ishit pak jashtë, e, ishit pak jashtë ritmit, po nejse. Well, Pranohet nga ju. A ishte në kokë, më i ç'a thua? Po merr vesh ti edhe s'marr ka vesh ky që ka mbaruar observatorin e Kamzës o. Për çfarë? Bujqësia, blegtoria, Ai për pak di e bujqësi. Ai e di ka. Ai ishte universiteti i dytë të vre. Art, art është ajo në fakt. Art është pa fiks. Po gëzim. Të krasisësh Po lule. çfarë bën? O kushëri, mirë, S'ka ju, jemi të vazhdojmë çik me emisionin ne.